bëna edhe dy rradhë të që flim bashkë dhe po pëlqen se si po shkojnë gjërat deri tani. Nuk e di pse, po dysheku Alionit ka filluar të më duket më i butë se dysheku im. Shumë pisë kjo. Kisha dhe që ka të rëndësishme për të fojë me gëzimin edhe më duhet me një mendim të dytë pa tjere se isha pak i pasigur. Këvonë e në e gjoha, po? Në shmi? Po. Na, dhe më ka vërë e gjoha, po nuk e di sa... sa e këshu mund djenë. Sa gjoha nga të përshemë? A ke vënë rejnë e gjoha në shpi, po... Sigurisht të burë, të shi gjoj, deli nga dodo, ja vjen të dhama jote, të shi... Në një shpi jemi, ja kupton, shifën sa gjona. Dhe një dynet nuk e të ke fletë të gjojnë, apo ta? Mhm, po. Hajë, hajë. Po, nuk po për një dynet që vjetë, me thonë, nga dhoma. Kena fjetë bashkë, e këshu. Qa fletë? Se nuk është dhe ka nëtë një gjojnë, kupto, thjesht kena fjetë, e këshu. Gjonat vogla. Ha. Tani, unë e di që kodi morës është i përbërë nga pika edhe viza, por tani që Alioni po mundon të mjap një mesaj, prap, së po e kuptoj, dhe me qëfar po mundon është tu është plak? Êshtë i madhë, për sa. Alioni, sa i madhë është? Nuk e kam para koma, Stivi, sa i madhë është. Dysoj, ja, pritë se rritëm të kështë të pia jonë në dytë. Po dile me Gjojën dhe shkuam të shpia jonë në dytë. Unë dhe Gjoj përkasëm njërës familje, familjes madhe të Gabit. Qa ke parë më brëmë ti? Unë që ke nice. Në të cinqme. Po e pati 500 lek dhe të marëm. Qa pe më brëmë ti që... Thash, nuk e kam para koma, Stivi. Unë nga s'me Gjojnë tani dhe përpi që të fshijit disa gjera, po e para jo me mua dhe dyta jo të Gabi. Se të në që se ka një vend që Gjoj do të rëgoj gjithë shka do të rëgoj të Gabi. Po i klik të ti se s'pas ke pati. Kemi një shtri, kemi bu mua bet, kind of flirting, kind of not, dion. You like him? Simpatit. Duke para gimin e Stivit edhe duke njof Stivin, kuptova që është pak gjeloz. Jo gjeloz, po ka atë frikën se do ikive mëndja nga unë edhe nga Leonin e do rrimë shumë bashkë. Ti e kupton që atë ka qef, dëmëtën që mundohet të vjenë mrapa? Po, janë ca shenja, kuptohet. Tu s'ka në fjetë dynet bashkë, e kupto? Aha. U bon dynet beshtë. Unë fakt e kam pa shpesh, ajo... Për fjenë, të hidhet... Edhe shef, do me thonë shumë. Do të rime ty... Ose e në të shenjët e parë, ke përshu që kur një gotë t'ka shef, ti... Thua diçka jo, ha. Ne. Okej, pas ka vënë edhe gëzimin, do me thonë, këtë afrimitetin ti me Gjojën. Po, a i mendonë se kishim bërë diçka më shumë, për që jo, do me thonë, akoma të pakëm. Është gallat, më mek. A dit që kam një tjere gjithë natën zjo të bëma bet, jam shkatru. Ma me mindë jam. Jam shkatru duke qeshur. Aha, thash se fizikisht. Ja. Fizikisht jam still good. Ku është aje të pysë mirë se do ne i li këtë robot? Fizikisht ti e good. Kam të si më sofë që një atë gjë me mua, se për i shofë unë këto dhe në që se do më pëlqim mu, do të stanë. A, më pëlqim këto. Për kë? Myself. Gjoj, tani është afruar shumë me shokun tim dhomës, po me sa di unë s'kam thënë gjë, unë bëhet apo s'bëhet si mua betë, në fillim do marrë mendimin dhe aprovimin tim. Përderi sa, si më thonë, përderi sa asaja ka shefi, pëse... Deri të shima ka shefi dhe mua, kuptoj. Aha, super, farë, pëse mëse të qësh punën deri në fund. Për ne për femë. Fundja, këtu për aventurë, për shefi jemi edhe...
Për dirë sa ajo është down, të më të down, okay to do that. Si kur u lirova që fola me Gzimin, jo do më zashmërisht më ndimoj me ndimi vetë, se gjera që dijen në tha, po që është mirë që t'kesh dikë për të fola dhe për gjitha me ndimet e tuja kur nuk di se që atë bësh, të më thënë. Kush është këtu? Sa, të më thënë, kapele në di se kalove dhe kapele tha i që... Që kanë shtu, pëse është fundjavë të një? Imi lek shë i ketë tjepë. Po bluzja sa është? 5. 5 mi lek bluzja? Kena i këshpi? Shkër të gabin Tiranë me 500 lek aty blesh 7 qese. Gjithës ti, kalimit atë 1.000 lek shët atje. Gjithës, këmë gjithë 5.000 lek për bluzën në nësajt. Gjithës. Aska gjithës, në shtup një. Se gjë në kej që gja. Leja i liku të gabin ndryshon shumë. Mund tjetë si ku 500 lek tjetë bluzja, do t'i them, po unë jam student. Shqe si jam u shi, unë jam pa flok, ma le 200 lek. Edhe kjo duke të nga... Do t'a vejkte në kokë që kur t'me shofi Alionit të thot që va, t'i qënë kësi mikra. Në këte Alionin... Se erda për ty më the dikur, jemi të dy bashk. Tani, sa qesha dite ku isha vetëm Alionin... Pes tens! E shkuar e harruar. Po, fix pra. Kur erdi në fillim, thonë të vetëm jo erda për ty, jo duha ti me ty, kurse tani më harruj mua, jo ku që Alionin këtë kapilin, jo sa qeshëm. Këllindaj, unë? Aj që dhe të sugjuroj, unë është... Këtëm, ca provokimet vogla, dhe më thëmë provot të largosh pak në kuptimin që ignoroje pa parës si do reagoj që reagimisht dhe bëj dhe... Nëse e shikon që atë afrodhë më shumë okej, është... Fix. është shenja që të duhet të staj. Marvesh. Aty normal, aty është një puthje edhe okej. I hapet rruga... Një puthje dhe me thënë dhe vullos. Po, i hapet rruga i gjërëve tjera nga aty pas. Unë të shi, nuk jam profesionist, po ama një 2-3 gjërë në lidhe me femrat i di edhe... Këto këshila që po t'jap, e di që funksionojnë. Sa, b***a, djetha 1.000 lek kapelet sot nga 2. Po, jo, në fakt, aji burri është legend, se atë kishën të 3.000 lek për kapelet që janë të varura, këta një thot 2.000 lek. Dhe me thënë, e ka dash me shtu 1.000 lek, se nga ka pak shumë. Se shumë, sa to me në bënë e këshu, se ne i marim për lek fare kapelet. Vendosëm që të blenim 3 kapele, dhe duke ishë si jemi ekspert në fushën e gabit, sigurisht do negocionim edhe për lekët. Gjoj, jemi studentë, mos haro. Së dhe nejlesh këtë të treja? Vrasë, 2.000 lek. 2.000 lek? Okej. Okay. Gjoj, po? I did it! Të negocioje me spilarët ishte shumë thjeshtë. Një lojë si në Tiranë. Muj gjana gashi, muj gjana gashi. E mare stilë. Kur kam joftu në ke pasulla. Tani. E shkuar e harruar. Fix. I mora 2.000 lek gjëra, ta që ishte lumturime 2.000 lek, tani vazhdojmë planin me zhbirimin për Joe-en. E, po kështu, masa mbrojtë, apo... O, oh, idiot, së kemi bëjt gjo, dhe së bëjmë gjo. Ti është, I like him, kinda, I think, I don't know. I know. E pra, kaj, that's it. Ok. Mirë, nuk po insistojmë, po kështu, kema një test, në vete. Më në fund kishim një mbazit e pushim edhe vendosëm edhe unë dhe Alion që ta kalonim bashk. Mendoj se është takim, ose jo takim, ose takim romantik, ose jo takim romantik, ose të va. Gjene qatër bosh. Gje ti, pëse i gjeju? Të gjejmë pash. Si një skuadë, lotë. Ua! Qekë. Kujtojnë këto se të dalin të takim romantika dhe unë mos të marrë vesh. Shkjo pyte si të duke më brëmë. Ishim... Kallu më mirë më par një pyta, se unë nuk në ashe për vete. Më mirë për... Mërëmë si të duke. Pak mi qarë të burë, si të duke më brëmë. Të shi duhet të kuptosh vesh. Së di madhi, zhonë odi më brëmë. Unë lodëm, pinë edhe ikëm. Dhe ikëm në përshpia. Po, u shpërndam. Isha shumë në cikletë atë moment, se
ishte edhe Stevi, dhe më thënë aty, që po në nga smonte me sysi, kur më s'kliste fare, edhe plajë që po në shifte, edhe më duke si kur gjithësyri ishin të kundë, dhe më thënë, edhe Gjojnë e kam shef, këshu që ishte shumë sikleta të moment. Ej, leze që në tua? S'kam qenë asë njërë. Më vërdës ki qenë asë njërë të Volga? Jo. Harrove, unë jam nga Kosova. Ishte një mëngjes i bukur, ishte dita shumë i mirë, kishim pushim dhe po e shijonim atë pjesën tek ai sheshi i Volgës. Shiko që kësi janë bërë dhe pak si qimit e gzimit. E kemë shumë qimit e gzimit? Po. Ua, sa e janë. Me që e kishim pushim të Bumerangu, vendosa që të shkoj me Dodon në një qendër estetike, sepse po bëheshe gjendja shumë alarmante. Është bërë dje, pëse është akoma i freskët. Po. Kjo ka ca ditë. Një acat jam bërë kur ka fjet nga unëse. Jam zume nerva, thash. Po e hynë gushtë, se nuk një gjonë. Pëse më kam pritë ty? Një dy netë. Kur më? Par më romë, edhe më për para. Po? Po. Më ke prish pumbile, se kam dash me fjetër e hatë edhe kam dhe nga cebi. Po tjetër, kush ka fjetër dhe ma jote? Unë. Po tjetër? Kështu që kanë dalë, kanë hyë, ka pas pa funa, gupto? Shishë. Po. Kuku, mëra. Po për të fjetë. Vetëm ti. Vetëm unë, e? Edhe ti edhe se mund gjitë, se këto tjerë i kam thonë, një ikni se si duhe dhe kanë hikë, se ti. Tash hik të jo, amon, tri. Ka i shumë t'jam lutë? Po, t'lutëm, amon, dhe t'lej me ty. Ua. Po, tash, hajtë taksi ratë. Sa tapas kam qënë, më bërë. Po, më dy net taps. Mendova që të zbëtoj këshën e gzimit, që më thash që t'bëj vështirin, po shumë pak e zjatë, do më thënë, se nuk e kam në tip. Edhe e ndalova aty. Po që s'ke për t'fjetë, më mu. A t'lutem, ama, ja, t'lutem. E shef, fiksinat në parë, s'ka, jo, këtëherë nuk më bindë dot. Ama, Ore s'më bindë dot, po them, e mirë të fleshë. Alioni që është super sikletë dhe nuk më shef asë në sy kur fletë, dojnë që jam Alion, për nejse. Tani jam në një më dyshje, t'ja hej sikletin, apo t'ja shtoj sikletin? Vla im i vogël më sakt. Më duke shkopje si vla im i vogël, si vla im i vogël këshu ishte. Me flok të shkurtër, me mustaqe. Ishte shumë mirë të Volga, ditë me diell. Edhe për shuti po ja kaloj jam mirë me Dodon. Ma kape qik shokun ton. Hajde, mirë. Hajde. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Si ja keni kaluar? U gjetëm dhe një shok, i cili kishte një pasion të njëjtë me mua. Ai përpeshkonte, por përpeshkonte peshk, kurse unë peshkoj diçka tjetër. Po si ke qenë mërë burë? Se ka gojnë kështu të hapë? Ku, atje? Okej. Ai ka mundin e demo, si një cigare? Do cigare. Tipi një cigare. Jo, zdo cigare. Po ta lënë cigare të. Po kërë kërë qekë ma kërë njështë ta lënë këtu? Gjatë rrugës? Pam një peshkatar të lodhur, gjynav. Thasht t'japi me një cigare. Dhe jam e marra të vajnë. Se t'ja e ka marrë Stevi me vete. Po i këtë. Stevi. Sigurisht që vendosa t'ja shtoj sikletin për t'a bërë situatën më interesante mes me dhe Alionit. Pastaj në një ditë të bukur me diell, kush nuk ka nevoj për masazh? Si? Vajnë. Që lyesh. Se ke marrë me vete? Do të më ulyxoj për ne. Si? Po do rri te shezlloni im edhe është e mirë pritur, okej? Okej. Ça. Erdhim kërkoj vajin, se kuptova për çfarë donte vajin që më kërkoi mua. Do skuqesh me një çka ushim këtu dhe mua më ka ikur si informacion. Më fal. A mund ta marr pak vajin 5 minuta, lutem? Vajin? Po mirë. Ha, se Ta përdor paga vet. Rosh. Po për të pozitivin, pozitivi s'kishte. Po që vaji duhet të gjendej në një mënyrë apo një tjetër sepse të lyhet xhoj me vaj. Këto ndodhte domethënë. Bravo, tani nuk e dua më. Tani nuk dua të lyhem, dua të vesh tuta. Ti po çfarë duhesh ndjeki me vrap, mora vaj falas. O zot çavape.
paktën do heqem flokët. Më pak në heqem flokët fikse, disi jemi bërë kopje fikse për salon. Në bas një shtetit e të vogël, arritëm të qëndra estetikës edhe jemi gati për një transformim. Si kërë mi vatë kaloj, shkome ke njëre që nuk e njifja fare për të kërku vajnë edhe ishte shumë e çuditshme sepse më thënë, nuk e di po për mua është hera parë që kërkoj vajnë njerëzve se nuk e më duke si që personale po që ja dola edhe ja ku jemi. Hajde, hajde. Ku të vi? Më shpejt, më shpejt. Jo më shpejt pra se kështu është i marrveshje. Ky Alioni, më thënë duke i qikë si i turpshë në fillim po... Sa erdi puna të vaj, të njës nga kopshë, të fërku këte janë dej. Basi, Ljuva gjoj me vaj, fillet bëje shumë vap, du me thënë, avërnesh, kështu që me ndëm të afuzin për detë më mirë për të fërsku. O zotë, sa të mirë, sa shkojnë. Stresit edhe obligime lidhje pa lidhje që ti japin spile, kjo kon një ditë relax për mushtë që jo mundu me shiu komplet total s'ke që shtojnë. Wow, Toto, po duke si të filmi i rushes. Kër i vendosë sa jo, për shpon gishtë në... Apo së është i rushe, jo është tek Aurora. Aurora? Po... Aurora. Edhe dy ditë mos kish ardhë Krisi këto, i kish shku mjekra. Këto. Kësha dëgju të shpia ca fjallë për një qift të ri këtu. Po ku hullet buka mi? Po qa duhet të do të kapë shkollet? Po bere qeta mi? Pasë dhe kishën me mu bërë. Shumë për mua shtu po i dhe ti shumë i të shkollet. Po kur më kujtohet e i rast i bugës, jam shumë e impresionuar nga mbazditja. Edhe besoj se do shkoj akoma më mirë se kaq. Gjoj më duk pak në ciklet atë moment, po prapë më përqevi që më ktheu puthin. Dhe me i dhe ndonë, bësë më lasin. Dhe i pjedore, në? Po. Po, unë to? Që të thonë, dhe se është, ka një moshë. Nuk e preku, më dhe me thënë, e o ishte një vit mësi për asaj moshë. Jo, se do të të mund. Edhe mund do të fitoj. Sa ti gjemë?
edhe të shofim ku shpita. Donim gjeni diçka me bo, edhe shkum të i vetmi vend që ka spileja me lojra, me gjona t'ila. Një sekund, që ktheu ane, shivis qika të palmen, kur thamu në ktheu prap, ktheu prap. Okej. Ta shi, shive palmen? Cilin nga ato se ka shumë? Këte këtu. A të të prishme? Po. Këthe u këte? Duke par palmen? Jo, këthe u këte. A të shive atë palmen atje? So smooth! Pita, ma njëse... S'ma serë, kështë është e bukur. Letë me ndëmë si kërë mba njerë. Oke. Nuk e dite ku dreshën e pa të lullin dhe si dreshën i shkej mundja ta bëndat legjesi, po... Më bërë të ndjesha shumë mirë. Ta e kam të... Po kalonim një mbrëmje shumë të këndshme, po për t'i bërë gjërat pak më pikante, vendosëm që të bënim një bast, edhe dhe me thëmë të bënim një loj me dënime. A ishë humb, që do të thotë, do bëja të që do fitusi. A, e preku, apës shuar. A, jo po leva, jo po e preku. Avanza shumë po matesh! Dështak, përfundimisht dështak. Fituesja. Unë fitova. Po mendoja për një dënim. Edhe po mendoja, edhe po mendoja, edhe po mendoja, po mendoja, po mendoja, vetëm kur. Do zhytesh, a? Ma zhytu, edhe ik më largë, më largë. Ik më larg! Edhe themi që dënimi i Gjojit ishte një nga dënimet më cikleshme që kam bërë një herë. Ose dënimi më cikleshme që kam bërë një herë. Okej, zhytu dhe thua Gjojit të dua, po me zë të lartë. Zhytu! Okej, dalon, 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 dalon! Dalon! Thua Gjojit të dua! Nuk e të gjoj, nuk e të gjoj! Nuk e të gjoj! Më shkoj e të dua! Okej, I know, thank you, hajde! Jo, ta një s'ka shansë, së... Ja, kam një brojtë i këtë parë! Shumë brojtë! Fjalla të dua është fjallë shumë e madhe, por për njërës të mëdhenjë duhem përdojrë fjallë të mëta. Amano, bërë salama... Salama, bërë mishderi ka... Se hama ndika njerë. Këto veja ne që t'hajde lindi to. Oke, e që t'ua, që t'u pa mishderi. Ah, fuck. Bravo. Stare, një notë. Ishtë ndalë gjitha t'u preja shteo bori dhe po shëndronim ishte nata e zgarës. Dhe sigurisht këta ma kishen besuar mua dhe Alionit, pjesën e gatimit. Dhe shumë një kishen bërë, se i kemi të saftë si, a kupton? Në bëtë shenjë ti. Gjip! Qëtë të qurë të shpia ca fjallë për një qift të ri këtu dhe tani që për isho vetë me sytë e mi të gritë që është ti nga të smoj pak. Gash! Që këti ju dy të plazha bashk, të zgara bashk. Po, është të vërtet, në ke parë, në kemi shenë. Po?
Zhtiu. Po. Gjitha ne zamra. Pas ka shen vetëm Steve paparazzi, pas ka shen edhe Dodo. Okej, më pëlqen, më pëlqen. Lotus ka vjet. A ka mundësi të shkoj ulit të këmbë Alionit? Po më gatuan Alionit. Bën shapkën me ty. Gjelozi, do të vini pirukë syni ty. Unë gjeloz. Që më të shumë është varë pëste. Ti e s'kam hasën, bën shapkën me byth. Shikoj pak gjelozi nga anë Steve-it, po që përmendimin tim nuk kapse ta ke, sepse Joey tani do jetë ka vëma jonë më shumë, besoj unë, kështu që akoma edhe më mirë për Steve-in që ka shoqen afër, edhe unë kam Joey-n afër. Fitojmë gjithë. Kush do t'aj? Ja, jeni në rregull njerë ju, më marrë. O, më rëmë shqe, pot kam përgatit më gjithë tjetër unë ty pra... Farfoge, wow! Put ma bësh! Qëfar unë? Anë si gjo, ka kosh kam. Një gjë që më kam shkuar te familja ime është se buka nuk hidhet. Dhe kur pa shkrisin që e hodhi bukën përpjet, dusha ta ha, ket çon me vran, ta mbajti ket. Po ku hudhet buka mi? Po ç'a duhet të të trapesh kohë në kumalliqe? Si hudhet buka? Eva, këshu e parë, i një problemi më katar. Në majtë të jeli buka se ka hëngër mollën ajo atje. Fiks, qëma kemi? Por ja për qefin tim, edhe lindi, po s'ka ç'a të bëj, do meret me mua. A tjerës me e kure hash, o me, ra, kur një, kur je uritët, atë hajtë bukë, që e ullën bukën të? Qepe, goja! Ty qepe! Ty qepe! Mbëllë e gujnë të, u bëni. Thashtë dhe kishtë me mund prap? Në ku dhët buka? Në kërë e mirë, bëjë nga anë atjerë. Edhe njerë me e hudhë bukë. Së të mbiqë nga minjë, dhe më thëmë, kure pas, e fukën bukën si me kanë go. Kus ma fiksoj të kohë, jo prit. Oh, kur e pa që e futi labën të shqishe, të më thënë e aty duhet pi me gotë. Po merë një gotë! Po këshume duhet t'a pikë shumë shionë mua, që drej që keti? Po nuk pijet ashtu. Po duhet mërë t'a pijet, po nuk pijet ashtu. Ta do t'i me gotë. Bo një ribo. Ka pe pija aty me gotë. Po se më do t'trapi, ose jam një ribo. Vazhdo, e s'pija aty me gotë. Qa më du Po ti, po të kam për balë kam! Mos më shqipa, po së më të rishë, do të kemë pan parë! Vdek shumë për ty! Vdek shumë për ty! Ua qa pami, po më shojnë sytë! E pa që po jepte, po jepte, po jepte dhe po vazhdonte, unë si që po e pija lëngun me tapë, për të acaruar më shumë nga nerva, i futa të rinjtë. Shile, mom, shile. Qepe, mor, vetë po fletë! Vetë ti, mor, ta qepër se ti po fletë! Unë po flasë! Pusho! Vetëm një lafu them njëzve që s'marin vesh. Hopti që, hop! Të duke gjë normali kjo? Pa normali për mua, qa dreqin ke! Normali është shumë për mua, shkupoj dhe ti shumë i të shkupa! Mleta hajkët, mos makët! Se bujnë si debile, si shkupoj se ti! Po pse bujnë si debile? Po për mua qa boj mërbur! Po për mua qa boj në këto vënd, a mërvesh! Mu desh t'i kërkoja falje pasi që e di që e te prova, po kur më kujtohet e rasti bugës, Po kapit njeri ju për ka, që akutër? A di ku është problemi ytë? Ti në fakt je shumë e mirë, po shumicën e kohës bërë si debile. Po, jeshtë të qistë. Pse bësh debile, unë se kuptojmë. Kur në fakt nuk je debile, por bësh! Ha? E kam gabim? Apo mos e kam gabim? Pas gjithë këti negativitetit, duhet diçka për ty rakullin dhe për të ndryshuar atmosferën. Something girl. Yeah, but that's what you mean. So my man takes it. Are you? Trying to fill that void. Or do you need more? Trunat po na dhuronin një kështu atmosferë romantike. Tani nuk e di, po e bënin për mua dhe Alionin, për veten e tyre, apo për të gjithë ne. Tjetri! Lame në timës! Lame në të! Unat në preken e tela me atmosferën që kryuan, me zë, pa zë, pa kënësi ka, janë të mrekullushëm. In the shallow, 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 in the shallow, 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 in the shallow, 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 I
I'm a roll Maestro! Bravo, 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 Alion! Bravo, bravo! Isha, jashtë të kënjë shumë lumë të ishë më paroj. Bravo! Të dhef shumë mune Bradley Cooper dhe Lady Gaga. Që sot të tutje kjo këngë do jetë kënga jonë, e imja dhe Ekzimit. Hashtag no homo! Më ndodhë diçka që nuk e prisja fare. Doja që kërop të asaj Steve. Pse duhet të gjykoj të tjerët ku i përket vetë ati thesi? Je asistent menager. Në vërtet? Gzimi u bë asistent menager. Unë mendoj si të zgjas kjo sa më pak. Qa se? U është këmë me. Hajde boja pra. Isha parë pasqyrës i zënë duke qenë unë, edhe erëgjoj shumë e shqetësuar. O, Steve, hajdi sekund. Mirë, ti si e. Steve, hajdi sekund. Këtu e zënë. Hajdi se kam një muhabet, jashtë. Para pak minutash ndodhi diçka me Dodon, edhe më ndodhi diçka që nuk e prisja fare. Edhe nuk dija fare si të reagoja, kështu që kisha patjetër nevojë të konsultohesha me Steven. Më prit se nata është i gjatë, nuk do na iki koha. Ndonjëherë nuk di se si ti përballoj ca situata, sidomos ca situata që si kam kaluar ndonjëherë, edhe shumë stres. Doja që kërop të asaj, Steve. Kuj? Dodos, kuj tjetër, aman. Dodos? Pa. Që bërë? Orë isha në tualet, isha për qeft k***** dhe vjena jo k***** futet me mga të smu. Qajti? Qatë qajti, burë erdi me mput, u afru. Po, bëhesha gati për tulare dhe futet do të mbanjo, okej. Okay. Se kisha problem. Dhe vjena afrohet kështu, në mënyrë shumë çuditshme, thash prap, okej. Okay. Whatever, shohi që e kupton. Pastaj vetëm kër nga këti nga faqe më ndohet që të mputhi. Dhe aty, okej, okay, thash stop. Mirë atë, po filloj të folja edhe për ty. Që tha? Filloj të thënë, unë mendoj se Stevie është geje, jo po këteja po andej. Dhe i ka kohë me mendim ti për orientimin tim seksual. O, ti kërës dola dire nga banjo, asë futa asnit afare me të. Ok, kam pas të dyshimet mija që Dodo mund tjetë nga grupi tjetër, po të shkoj dhe të nga smojt tjetërën ku nuk të kalen shkak të mendoj që është si ty, kur tjetëra është lidur me Alionin dhe e di gjithë shpia këtë. Qa intereson një herë? Nuk e di se qa intereson asaj dhe mira të ola. Ja, përkito gjithë i vetja vetë. Ore, mira të më për kina maj si shoshe vjen edhe nga smon këtë loj momenti, nuk e kuptoj. Mirë se nga të smoj, po më futët edhe mbajnë atë lojë mënyrë, vdekja ime. Musë ndjek fare njërë se që thotë e për mua se e di që si jam, edhe zhënjë e di që nuk jam, po pse duhet të gjykoj të tjerët ku i përket vetë ati thesi? Ta kishtë të thonë edhe është në fillim, jam lesbike, jo, jam biseksuale, ku dreshin di unë qashta, jo, dhe ka e shpik, maroj, kam qef, po jo të vitë në bëj gjeste pa lidhje. Me që ka kështu puna, do të dim edhe ne tani me këtë flasim, si do të trajtojmë edhe si do vijojnë gjërat në shtëpi. Ora u afru, më la filloj të afru, kështë i thashë, do të që e të bo. Ti që ishtë të bo? Tu la, që ishtë të bo? Si, ti e të rëkshu pa të rëpit. Nga sot e tutje, unë nuk do flej më një dhe me dotën. Nuk mund të flej një dhe me një hipokrite. Pik. Hajde. Që të një që kështë në sënë, të të njësë në bëtë në parë. Në
Është ora 8:50, është orari perfekt për të fjetur gjumë në verë dhe jo për të qëndruar këtu. Por dikush duhet ta bëj apo jo? A do vini pak? Dodo Stevens, vjen në banat. Rregull. Kree. Jo, kamarjera. Pozicionin e punës i dini. Vëni ku do rini. E gjitha ajo ka qenë një trajnim që ju është për juve të gjithë, për të mësuar problemet. Nga ky moment që vazhdojmë tani, e deri në vazhdim, sa të jeni këtu, punëtor të Boomerang Beach Bar, nuk ka tolerime. Duke filluar nga ty, Joan. Duke filluar nga ty. Stevens, jemi dakord? Jemi dakord gjithë? Dakord. Gzim, që mendon se do bësh? Nuk i ti thjesht të po pres... Ti që mendon se mund të bësh? E dëgjove pyetjen. Që mendon se mund të bësh? Tjerëve u saktova detyrat. Okej, okay, mund të... Jep përgjigjen të në mendimin të. Po, ajo që do doja unë të njështë që këtu në bikëshyri ose... Të merje rolin tim. Ti ishe asistent menager. Ajo dhe ishte goals. Mendoj se i afta bësh? Mendoj se po dhe do unë përqen. Shumë mendoj edhe unë. Atëherë, i asistent menager. Me vërtet? Ja. Pak i çuditshme kjo ngritja në detyrë që më bëri Emiliano, duke pasur parasysh se si ma kanë nxjerr jetën këto ditët e fundit, por pozicionin e menaxherit, asistent menaxherit, do zgjidhja çdo ditë përpara pozicionit të banakerit. Unë nuk e di se si do sillesh ti me këta, nuk e di sa autoritar do jesh, nuk e di sa korrekt do jesh, nuk e di sa besim do kenë këta tek aftësitë tua si menaxher, apo edhe ti tek puna këtyre. Sot i menaxher. Gzimi u bë asistent menaxher, unë mendoj si të zgjas kjo sa më pak. Për çdo problem do më thuash mua, çdo ndihmë që do të duhet do më thuash mua, dhe sjelljen me këta e di shumë mirë si duhet ta bësh. Po. Nëse duhet bër, bëje. Qartë. Nëse duhet të shkosh në ekstrem, shko në ekstrem. Sigur jemi në ushtri? Do të ndjejmë zemrën. Sigurisht, sigurisht që po. Jemi në ushtri këtu? Nuk kuptoj pse po bëhet gjithë ky diskutim kur ne punojmë në beach bar. Sigur kemi çuar civin minier, jo në beach bar. Mësoja pak urdhri zbatohet nuk diskutohet. Gjoj. Gjoj më shikokin. Më lërë të gjoj. Urdhri zbatohet nuk diskutohet. Okej. Okay. Më lërë të gjoj. Urdhri zbatohet. Qëndro drejt nërko që flet. Urdhri zbatohet nuk diskutohet. Okej. Okay. Shumë, faleminderit. O God, është shoku jo një dhomës nuk është Emiliano. Tani nëse do më falësh për t'i vënë, për t'a shuar deri në fund këtë rol, nëse do më lejosh. Okay. Tani besoj se jemi gati. Okay. Gati, gjithë në përvendet e tyre, shpërndauni. Sikur mos mjafton të një Emiliano, tani u bën dy. Gjoj të vendiot atje të hyrja. Tani të lutem. Të tjetë. Pa baka e riktu, ti shkon atje. Edhe jo ullur. Tani që u vendosë që do ishte menager gëzimit, ta shë okej, okay, do regulohet situatë, do bëjmë që këmë shumë qevës, do kemi atë menagerin stresus, vërdal. Po që nësa duket Emiliano ka nevoj për pasajrë. Bolja në talur është momenti që dikush të vendosë të rezusë. Të detyra është kanë kamarjerë, njësën punën, që duhet bëjmë? Shumë, e para duhet të pastrojnë tavolinat, zë që duhet jetë pasër dhe tjenë... Nësa rrëtë. Në marë. Mora vetë lecën e para. Shumë mirë, tja ke marë dorën punës. Oke, okay, falem deri. U bë menagjerë këtë ani dhe më pregonë mua se bëhet punë. Kristi, ke vetëm gjysmën të ndani. Okay. Gjana, merë një letë këtë dhe vazhdo punën. Okej, okay, po fillon të më përqe, Gjurën. Gjoj! Po flasë të unë. Dë gjurën, më përqe. Shumë një, po flasë të unë. Ti ke gjithë më të bëne. Më falë një pasë të menager. Dhe e të letë kënë. E këti atje. Shko kapë dhe bëjë gjithë më të ndë atje. Tani. Baza është komunikimi me punëtorët, me klientët. Gjë që mungon shumë të gëzimi. Shko të marrësh porosin. Jemi dy kamarjerë. Shko të marrësh porosin, tani thash. Tani. Si jeni? Qëfar do një të pini? Ok, Cafe Express. Ok. Dhe gjo, sa ku më thamë për sëri që për e bezdisin shumë dhe të ullërimat e tua, kështu të lutëm shumë lezërë. Ok, nëse duan dhe shkojnë tasin në menaxherë. Dhe thëmë të drejten, klientët nuk është se e përmëndën gëzimin. Po, unë përdore një taktik timen për t'i treguar, shiko vla, je duke vrapuar shumë shpejt, ule vrapin edhe silu normal. Qa është kjo këtu?
Jopi, qa... Kape. Kape. Reguloj po tem. Më të fundodhi, galat, gjetëm një sport me join, po do të sikur s'pa e aprovon shumë. Dodo, gjithë gjën regull aty? Ti lajmë paka këtojnë... shumë po. Pse paka shumë? Po join me gjëra. Join me gjëra? Kush join? Joy. Joy e join Steven me gjëra. Është vërtet kjo? Po bëja punën time, kishte gjëra mbi banan. Pashe po gjuanin me gjëra aty, ajo është puna ime, kështu që unë gjithë qysh duna me pastru atë, se qatë punë e kam. Prandaj ata po talëshin me ato lloj gjërat edhe isha tu atë caru shumë. Sa është kjo, i thash, nuk theu përgjigje, kapa e hodha, i thash regulloj. Nuk të takon ty ajo. Kim ba... qef, ta provoja njerë. Nuk, e, Joy, më të gjokë tu. Tu nuk ka qef, tu jenë punë. Mi më sofro ka shumë se, disa më bezdis, më bezdis, shumë mirë, s'mi intereson. Për fatin tënd kesh kjo është puna ajo dhe do mdurosh. Kaj, ti është mbaj distancë. Shumë mirë, ti ke punën tënde, mbaj vendin tënd. Kaq. Tjetër, vendin tim po mbaja vetëm distancë. Shumë mirë. Okej, okej, mos fol më shumë son. Mos fol më shumë son. Këtu janë punë. Okay. Nëse do ta mbash vendin e punës, rri. Okay. Shumë mirë. Paçim. Dodo sa po tregoj veten që me një gest shumë të vogël si spionimi, mendoj se do më dalonte mua të bëja atë që doja të bëja. Më vjen keq Dodo dhe Gzimi, po unë gjithmonë do bëja atë që dua. Çoj mirë se ku i ka tela Dodo. Bëje prap dhe do ish do e kapësh me gojë. Bëje prap dhe do ish me gojë, e kap me gojë. Bëje prap. Si do të bëj? Po hajde merr edhe bëje prap. Ta, do ta fus në gojë thash. Thash se do ta fus në gojë. Cile moj. Hajde. O zemra çathe. Ik moj, ik. Përsëri të dhjerë, më qafsh. Ik. Merë këte. Edhe i thashtë se mos bëtë gjithë të momi mu se për ndryshe... Ata që plasin... Dhe gjerne... Qëtë? Jo shumë vletë... Do me ikmi med, bish, do me ikmi med! Qa pëndodh, qa pëndodh? O k***, e se qërë... Ej, Dodo, qa ka? Qa ka? Vendos të ato të nuk të takon ty. Kalon vendin tatë atin. Dodo! Lage menagerin, oh my god! Ty gjithashtu, legene. Më sill një pecet. Steve! Si një pecet atë. Ishtë duke pastruar? Edhe vurare që Dodo bashkë me Joy po sjeshen e nuk e di se që apo hidhni njëra tjetërës. Më bëri shumë që di se ishin edhe shoqja. Do bëhet pagesa, shko atje dhe kam punë mrapëm. Shko atje, merë pagesën. Ku janë pecet? Tani! Nuk gjitha tjetër. E, zëtë menager, mund t'i shënosh dhe kafe t'ja faturën? Unë do i shënoj ato po ti? Pa, nuk e di kote. Jo, të është një gjenë dhe zdi t'i shënoj. A zemër, sa vite shkoll, ka më baru shkoll, apo jo? Këtë do e paguash të që sa përbërë. Okej, ma hapë, nuk e di si hape. Mbaro me porosin aty. Vjen keq për Gzimin që u përshi dhe u lag rastësisht nga unë, po për join, për atë së më vjen keq fare. Do të të ndodhi? Thjesht po i gjuan të gjërat këtu poshtë dhe tash më sakon të dhe. As gjë që nuk mund të ribëhet prap. Tani. Sigurisht që pa. Ordroni dhe ju kërkim shumë ndjesë. Around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. Hajde një të Steve, afro këto. Më tregoni pak si ishte situata? Ja. Dodo dhe Joy mund të kenë mos marrveshje jashtë pune, nuk më intereson fare, nuk është problemi im. Por ama, që këto gjëra të ndodhin gjatë turnit tim, nuk e di po njëra nga këto të dyja do më shkohet. Dodo, tutem, ka pa pak ato qeset e zeza dhe dorashkat. Meri këto? Gjitha mbeturinat që janë për çadrat, gjitha një, çdo bisht cigare, do vi ta kontrolloj vetë më vonë. Tani të lutem. Edhe bëj prapë kështu si thotë. Nuk të pëlqen të pastroje bumerangun. Zotë ishte e pabindur. Okej, pra, shko pastroj gjithë plazhin. Unë mendova ta merrja situatën kështu me pozitivitet, duke qesh edhe me dotën sërse e zjata shumë. Kur më dha pas ekzimi që shkoja të pastroja plerat, se kam problemun bëj çdo lloj pune, e kupton? Jo, mbarove? Kaç plera kishte plazhi? Kaç kishte thonë. Hajde ta shikojmë pak. Shkoj.
shko shife. Hajde ta shikojmë bashkë tash. Kthej, Joy. Shko ta shofësh. Joy, po flas me ty. Nuk është se do bëj ndonjë punë të madhe, po të vi dhe unë me ty. S'më intereson. Nuk kem mbaruar akoma, kjo është ideja. Mbarova, s'ka shanse. E vendosun kur kem mbaruar. Do vazhdosh tani. S'ka shanse. S'ka shanse. Mush duk pra nga bari, tani. Bari jo? Mush duk tani tash, për sa kohë jam këtu është bari, mush duk. Edhe më sot sillesh herë tjetër. Sigurisht e përjashtova Gjon nga bari, sepse duhet ta kuptoj që nuk është vetëm Emiliano i keq këtu. Njerëzit ikin dhe përjashtohen edhe kur jam unë. Çfarë po ndodh? Thjesht kamerierët nuk din të sillen siç duhet në ambientin e punës edhe nuk i marrin parasysh këshillat. Dhe u detyrova që të marr masa. Nuk e kuptoj se çfarë donte që të pastroja më tepër, donte më duket që të fusja edhe shezllonat edhe rërën brenda një qese. Mund të shkonte thjesht shifte edhe të mos ta zgjaste muhabetin. Shumë plaja, marova, t'i isha fare. Ufa! Jeto, jeto. Me kom për fjetë. A kishë ndalë me Lindin për me piti qka, me bu ma obet, për shef, për me shiru jetën, dhe me thëmë. Vete ku t'jën gjoj, shumë e stresona. Gjithi një të gumë. Hai. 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 Po zërë, jo? Pasha Rionin që ishte ullur me Lindin dhe shushur që e pasha Rionin se më në fund mund të ishe atë maskën e pozitives. Me dhe ilaçin e emrit dhe më thot më Gzimi çoj te vendi vet. Okej, do nita plas asaj. Po. Dhe Gzimi ishte mbrapa me, unë isha para Gzimit, edhe ajo më lag me gotë me ujë. Qen ka zon Gjoj me Dodon. Dodo. Gjoj. Dhe i fole sa, sa do bësh? Njës. Po s'ja vlen, më nuk ja vlen. S'ka shanë që t'flasë e me mu. Po qa? Është privilegj për atë të sjarohem unë ma të si njeri. E vetëmi gjysh që do bëj, që nuk do bëj është sjarohem si njeri ma të. Qa do bëbosh atëhere? Dhe shumë të mendojshë se që do t'i bëja Dodos, sepse duke e cërë market, pash një shampo edhe krem dhe pilus afer. Unë dhe zlampa. Një bafshim. Futëm në shpi. Shkoj tek dhoma e Dodos, trokas, e thash mos është aty për të siguruar. Nuk ishte. Futem me shumë delikatesë. Pastaj me shumë delikatesë hap prap derën e banjës dhe përsëri me shumë delikatesë hedh vitin brenda në shampun e kokës. Hapim vitin, e hedhim brenda. Dhe me një përkujdesje ndaj shampos fillojmë edhe përzjejmë që të japi efektin e duhur. E bëra gjithë këtë, edhe dal nga dhoma, shumë normal, sikur s'ka ndodhur asgjë, dhe tani mezi po pres që do të ketë shumë vap edhe të lahet. Hajde boja pra.